për muaj gusht kam pësuar një rritje, kjo për arsye të ardhjes emigrantëve dhe fluksit të tyre. Nga ana jon, janë marrë të gjitha masat, duke shtuar sportele dhe duke u shërbyer brenda ditës dhe me cilësi të gjithë qytetarëve të ardhur nga emigrimi. Po kështu, u është dhënë një informacion i sakt dhe procedura që ata duhet të ndjekin në vendet fqinje, në shtetin grek, apo dhe në vendet të tjera, në Gjermani dhe në Itali, mbi mënyrën e ekuivalentimit të lejve të drejtimit pranë autoriteteve vendore. Këto kërkesa kanë ardhur gjithmonë në rritje, si stam edhe më parë, për shkak të fluksit të këtyre emigrantëve, por nga ana jonë u shërbet brenda ditës dhe jashtë orarit për të marrë një shërbim sa më të kulturuar nga ana e drejtorisë tonë. Po thuaj se këtu ka pësuar një tend rritje dhe pajisja të femrat për të pajisur me lejë drejtimit, pasi kërkesat kanë ardhur gjithmonë në rritje. Dhe për sa i përket kontrollit teknik? Sa i përket kontrollit teknik të automjeteve, në qendrën kontrollit teknik në Gjirokastër, vazhdojnë normalisht shërbimet. Deri më sot kemi përfunduar të gjithë shërbimin e automjeteve të shërbimeve të transportit publik, konkretisht autobusave dhe automjeteve që kryejnë shërbime të transportit ndërkombëtar dhe kombëtar për nevojat të popullsisë. Për moment, po vazhdojmë rregullisht mbi shërbimin e të gjitha këtyre automjeteve, dhe konkretisht dhe automjeteve të cilët janë regjistruar për vitin 2021 për herë të parë. Nga ana jonë janë kontrolluar rreth 2600 automjete, rreth 25% e këtyre automjeteve kanë rezultuar ngeles për shkak të sistemit të frenimit, pamjes së jashtme, sistemit të amortizimit, dhe nga ana jonë nuk është bërë asnjë tolerancë dhe lëshuar asnjë pe mbi kontrolin teknik të këtyre automjeteve. Këtyre automjeteve u është dhënë një shërbim me afat kohor një mujor dhe mbasi janë nënshtruar kontrolin dhe për serviset private dhe qendrat e licencuara, kanë kaluar përsëri në testet dhe konform rregullave që normojnë punën në këtë drejtori. Sistemi frenimit maksimum, nëse parametrat janë amortizimit të pjesa e parë. Në kuta pjesë do shkon